I larguar që prej vitit kaluar nga Partia Demokratike, deputeti Agron Sheha i shpalli krimin e forcës më të re politike në vend, duke e pagzuar me emrin mundësia. Nga konventa themeluese, Sheha i tha se formacioni me i ri politiki djathtë që ai përfaqëson, synon t'i jap një mundësi të re shqiptarve, duke u ndar nga trashëgimia e tre dekadave të fundit. Vendosëm që kishte ardhur momenti për të sjell një ndryshim, të krijonim një lëvizje politike që nuk kishte asnjë lidhje me çfarë kishim parë në këto 30 vjet në Shqipëri. Betejën tha se do ta nis nga lufta me korrupsionin, që sipas Shehajt vijon të jetë ende problem kryesor në Shqipëri. Shqipëria do të ketë një ditë një qeveri të pa korruptuar. Atë qeveri do ta krijojmë ne. Unë jam i bindur që ne do ja dalim. Agron Sheha u zot deputet për herë të parë në vitin 2017 dhe pas humbjes së zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit të vitit 2021. A i garoj për kreun e Partisë Demokratike në 13 qershor për balë Lurzim Bashës, ku edhe humbi betejen me ta.